Në vitin e largët 2004, Shqipëria u bë zyrtarisht antare e European Broadcasting Union, që mund ta keni dëgjuar më shpesh me akronimin EBU. Kjo na mundsoi më në fund të drejtën për të çuar artistët tanë në Eurosong. Në prag të garës në Lisbon, është koha që të bëjmë një retrospektiv të gjitha përfaqësimeve, duke zbuluar disa detaje që ndoshta nuk i dinit. Ka një fee vjetore. Maksimumi që ne kemi paguar për pjesëmarrjen, të paktën deri në 2013 që un kam qenë, nuk shkon më tepër se sa 23-24.000 euro. Të gjitha shpenzimet atyre që shef në ekran, i ka çdo shtet pjesëmarrës. E para shqiptare që provoi ethet e garës para qindra milion shikuesve, ishte fituese e sapo celebruar e etheve atë kohë, Anjeza Shahini. Debutant në arenën evropiane të muzikës, performanca e The Image of You, me 4 bek vokalist që mbanin ritmin me duar dhe këngëtaren të veshur kuq e zi, nuk mund të bëhej më naive. Megjithatë, kënga arriti të renditej e 7-ta në skenën finale të Stambollit. Performanca e Anjezës ishte e tillë. Ishte modeste, po aty e kishte edhe forcën. Sepse nga vajzë modeste, nga vajzë dhe themi në sonjës e pakulluar shumë, shpërthejnë të përmpas ai talent. Krejt të kundërtën tentuam vitin e dytë, një paraqitje me motive sa patriotike, aq edhe ekstravagante. Ledina Çelo me hiret e saj zbuluar, shoqëroi në sken nga kërcimtar me daulle. Por fabula tejet shqiptare e nusës e cila vajton largimin nga familja, nuk i bëri përshtypi evropianëve. Tomorrow I Go asë justifikoi finalen ku ishte kualifikuar automatikisht fal pikëve të Anjezës një vit më parë. Pa zënë mend, Luizelli pasoi stafetën e urvatjeve për originalitet. Me gaj dhe opinga dhe një kostum të bardh si shoqërues dhëndri, sërish u skualifikuam. Ai që mbetet ende sot i renditur i më dobët ndonjëherë në klasifikimin në bazë të votimit të shteteve, është Frederik Ndoci, i sapo kthyer nga SBA-t atkohë. Riku këndoi një këngë malli për Adheun, shoqëruar nga ish bashkëshortja e veshur si Shandan. Lutjet për finalen nuk u dëgjuan, duke përfunduar i 17-ti në gjysmëfinale në Helsinkit. Më në fund në finalen e Beogradit, na ktheu 17-vjeçarja Olta Boka. Balada Zemrën e Lam Peng, me një performancë klasike si në veshje ashtu edhe në elementet skenike, mori kritika pozitive. E megjithatë, në fund nuk ja doli të pozicionohej më lart se vendi i 17. Që nga titulli Zemrën e Lam Peng, i 15 vjeçar Lena Zio Peng, sepse 15 vjeçari është duke dëgjuar R&B, hip hop, Lady Gaga e gjëra të tjera se këto, Olta Bokën, këto duhet ta kishin bërë me flokë jeshile edhe me një veshje metalizato dhe ta kishin nxjerr atje duke kënduar pop ose rock ose çdo gjë tjetër që përmban muzika moderne dhe ta shikoni ju çfarë do bënte Olta Boka. Një vit më vonë në 2009, Casey Tola me Carry Me In Your Dreams ishte ndoshta tentativa më serioze për një performancë tipike Eurovisioni. Me një look Barbie, surpriza ishin këmbët elegante të Casey-t dhe koreografia e realizuar nga Julian Bulku, një balerin profesionist i kërcimeve në Eurosong. Casey 17 vjeçare, ja doli të kualifikoi në finale, por atje pati të njëjtin fat si edhe Olta, duke u renditur e 17-ta. Ajo performanca ishte gjysmake, nuk kur bën gjëra të tilla, domethënë njeriu merr mang, ne e shikojmë në filmat perfekt të Hollywoodit që investohen miliarda. Kështu që ti s'mund të marrësh njeriu merr mang, ta veshësh me ato copat dy lekshe të medreseja dhe ta nxjerrësh në skenën e Eurovisionit. Një frym ndryshe të muzikës pop solli Juliana Pasha me It's All About You.
motivet elektronike të ndërthurura me violinën dhe zërat black të back vokalistëve, u duk sikur do të thyenin mallkimin e vendit të 17. Ndryshe nga sa e përcakton rregulloria me një seri provash në skenë për të qenë sa më të përpikt, në rastin e Julianës u bë një lëshim. Kemi një rast vetëm që kemi shtuar një element finale të në Norvegji të Juliana Pashës, që kemi shtuar aparaturën që bën fryrën e erës, e kupton, nuk e kemi pas gjysmë finale, kemi shtuar finale. Është një thjesht një gjë që ata e pranuan sepse nuk ndryshonte gjë në konceptin e marrjes, në xhirim. Një vit më vonë në 2011-ën, ndonse e konsideruar divë skenës shqiptare, Aurela Gaçe me Feel the Passion riktheu ngërçin e gjysmë finales pa mundur të prek finalen e Düsseldorfit. Pesmarja Aurela Gaçës në Eurovision ishte një situatë që nuk e kuptova pse, kam përshtypjen se nuk e ka kuptuar as Aurela, dhe kam përshtypjen se në qoftë se Aurela do të ishte në jury për të vlerësuar Aurelën, unë them që nuk do ipte pikën maksimale asaj këngë. Kështu që ishte një këngë që nuk zbëri as, nuk tha asgjë. Pa fat qenë edhe Bledar Sejko dhe Adrian Lulgjuraj, dy rokerët tentuan risi duke ndërthurur kitarën elektronike me motive folklorike shqiptare. Por as flakët në skenë nuk i ndezën dot shpirtrat e publikut në Suedi. Të gjitha shpenzimet që bëhen pastaj me atë çka reflektohet në ekran që ndodh në skenën e Eurosongut, aty pastaj ka një bazike që ti nuk paguan, shumë marja e thjesht dhe ndryqimi dhe çdo gjë që ka Eurosongu, por në rast se do efekte speciale, pastaj paguen gjitha. Dhe në rastin që në pak në periudën time 7-vjeçare, rastin pagesat në shtetë kanë qenë për grupin e rockut. Speciale, efekte speciale ne kemi harxhuar diku te rrotull një 8-9 euro, efektet shtesë. Me dorëheqjen e Petrit Becit, një vit më vonë RTS-ja pa drejtues, u duk sikur kishte halle më të mëdha se Eurosongu. One Night's Anger e Hersi Matmujës thuaj se nuk u promovua fare. Nxënësia ekselente e konservatorit të Kantos në Rom zbriti nga piedestali pa mundur të kalojë në finale. Një fitore plot polemika në festivalin e këngës që ajo e Elhajda Danit me Diell në vitin 2015. Kompozimi i producentit Aldo Shllaku nuk e pati fatin të ndriçonte në Eurosong. Pas përplasjeve për autorsinë e këngës, Aldo vendosi të tërhiqej. Dhe me që gozhda del me gozhd, Elhajda e zëvendësoi Shllakun në ko rekord me dyshen e suksesshme të producentëve nga Prishtina, Zapp & Chris. Kënga e re I'm Alive në skenën e Vjenës ju la tërsisht në dorë interpretimit të fituese së The Voice of Italy. E ndonë se arriti kualifikimin e shumë kërkuar, Elhajda ra përsëri në kurthin e vendit të 17 në finale. Për herë të parë me një kompozitore femër në Eurosong, Eneida Tarifa u përpoq të sillte një atmosferë porrallash me Fairy Tale. Edhe pse e vlerësuar nga kritika për performancën vokale, këngëtarja nuk ja doli të kualifikohej në finalen e Stockholmit. Është për ta thënë që në përgjithësi këngëtarët tanë janë pritur zërat tanë. Jam pritur shumë njerëz. Vlerësimet pastaj janë pak subjektive, sepse secila pjesë e Europës favorizon pjesën që njeh më mirë dhe që di më mirë. Correct is por më shumë se për pjesëmarrjen. Eneida Tarifa duket se do të mbahet mend për situatën humoristike që përcolli gjatë një interviste në anglisht. Dhurata mundimosi quhet fjala.
për të përmirësuar, to improve and to get better. Dora Vet Durata, drejtuese e delegacionit shqiptar në Eurosong për disa vite, flet për herë të parë për Jo Vetëm Mod. Këto janë prapaskenat e videos së famshme. Komunikonte shumë bukur edhe anglisht. Të gjithë mund të gabojnë edhe në shqip. Në një moment mund mos të vijë një fjalë. Nuk kishte asgjë. Eneida komunikon shumë bukur anglisht. Ktu ka personalitete VIP-a, njerëz të politikës që s'flasin dot shqip, jo anglisht. Detyra e kryetarit të delegacionit në përgjithësi është që të shoqëroj këngëtaren në të gjitha veçanërisht, në të gjitha intervistat apo përballjet që ajo ka me stacione të ndryshme, ekipe të stacioneve të ndryshme televizive. Kështu që sigurisht që unë gjendem, unë apo kushdo tjetër që është kryetar delegacioni, gjendet në atë sallë, gjendet në atë dhomë, i pranishëm dhe sigurisht edhe ndihmon nëse dikush. Por aty nuk është se ishte në një ndim, ajo ishte e lodhur nga një punë shumë e madhe, gjithë ditën e ngarkuar, intervist mas interviste, nuk bëj fjalë dhe diçka nuk i ra në mend për momentin, nuk ishte as ndim jo. Hera jonë e fundit në Eurosong nuk shkoi më mirë. Lindita Halimi, një veterane në festivalet muzikore në vend, pasi dështoi të kalonte në finalen e American Idol, më në fund ja doli të kapte stafetën për të ngjitur në skenën evropiane. Por kënga e saj, World, as ju afrua finales së Kievit. Në pjesëmarrja më e pakët e mundshme ka qenë në rastin e Rona Nishliut në 2012, sepse ishte një këngëtare vetëm në skenë, edhe nuk ishte grup tjetër, se çdo pjesëtar i grupit që del në skenë normalisht ka shpenzimin e vet për hotelin, për dietat, për udhëtimin e me radhë. Në 15 vite ekspedit për gjetur stilin e duhur që funksionon në Eurosong, e vetmja këngë shqiptare që a doli të mbërrinte në peshën e më të votuarave ishte Suus, një dedikim shumë personal i këngëtares Rona Nishliu kundër padrejtësive njerëzore. Nga një shkarkes kritika është për stilin vajtues së këngës, pas interpretimit dinjitoz në Baku, Rona mori statusin e një heroi. Po kaq emocionale, njëkohësisht personale, duke të jetë edhe kënga Mall. I was feeling the lump created on my throat, so I needed to write it down. Ndoshta sekretin e Eurosong nuk janë daullet, gajdet apo elementë të tjerë që trumbetojnë kulturën dhe traditën shekullore të një vendi. Originaliteti mbase duhet kërkuar tek të qenit vetvetja. Mbetet për të parë nëse Genti, njësoj si edhe Rona, do t'i dalë të prek zemrat e europianëve me krijimin personal Mall në skenën e Lisbonës më 8 maj.